Qifsha rob. Oh, Albani, oh, Oh my god, you are so beautiful. A jeni shqip, a jeni shqiptare? No, shqiptar. Shqiptar. Μιλάτε, μιλάτε μόνο ελληνικά. Ναι. Πόσα χρονών είσαι? Ποια? Εσύ και εσύ. 23 και 24. Shihere, njëra 23, tjetra 24. You know, you have uh, friends from Albania? E, Εγώ έχω Αλμπάνια. τι, τι? Μ' αρέσει ένας Αλβανός κούκλος. Αλήθεια. Άστο. Έχω ερωτευτεί. Άστο. Πολύ ωραίο σεξ. Α, όχι, έτσι καλά το πες. Είμαστε λεσβείες. Είσαστε λεσβείες. Πάτε με... όνο- με... Όχι, μαζί ρε, τα Ναι, ναι, έχουμε. πάτε, μα, Είμαστε- πάτε μαζί. Πηγαίνουμε και με άντρες. Είναι αλήθεια. Ναι. Πάμε μία φορά εσύ, εσύ και εγώ. Και ένα Εμένα φίλος. δεν μ' αρέσουν οι Τι ένα, Αλβανοί. φι- τι ένα φίλος, εγώ μόνος και Ο, εσύ ο φίλος και εμείς. μαζί με ένα δωμάτιο. Γιατί τέσσερα. Εμείς έτσι κάνουμε. Τέσσερα θέλουμε. Δεν είναι καλά τέσσερα. Είναι τέσσερα Είναι καλό. τέσσερα. Εμείς έτσι κάνουμε. Τέσσερα. Ναι. Γιατί δεν πάτε δύο κορίτσια με ένα αγόρι ο, ose dy agori. Qa thoshin këto? Dunë të shihen, thot dyshe, dyshe me i dhomë, thot unë, ti merr dhe i shokë dhe në dyja. Me, qihemi me i dhomë, thot, ne kështu e bëjmë gjithmonë. I thash na të vi unë me ju dyja, jo jo, thot, dumë kështu, thot. Grec, Grec e Fendikoja. E, zoti. Grec greku, flasi farë I greqisht. me që karrige. Po, po, kari pidh, marr unë karrige i I shi. ka frikë. Fal, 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 fal. Prit, prit, prit ta kap foto, prit ta kap foto, prit ta kap foto. O Greca, A bisha. mos je që live? Me rap shtëpi live me 5200 veta. E, ja qifsha motrën ai që të shan. Je i madh, të rujt zoti vllai. E, ciao, ciao, ciao. Jo, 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 nuk duam dukemi live. Ciao. Pse? O zemra, jo. Ai, Dy këtu, Vetëm. për kokë vllai, pyete mafia. I njofa të dyja këtu në Ome TV, i shkruajta. U, edhe ti, edhe ti, i shkruajta, i thash du mi u qit të dyjave. Thanë, okay, ishin shoqe. Shkova te hoteli, mafia priste poshtë, erdhën u qin të dyja me mua me i Po dhonë. ma kisi Ë? Po s'donin, donin me u qi me mua të dyja. Për kokë vllai, pyete mafia, po drejta. Ose na merren telefonin se s'besoj. Ku je er pill ropsh? Qa bën? Ti kanis. Tash dali shqiptar ka qa s'më Grek, po edhe edhe shqiptar që rrinë Greqi. Po këto grekët që rrinë Greqi vdesin për kar, marojnë, marojnë i shin motrën. O e dun karin. S'pëlqen i çi çi? Pa, jam bërë lesbike, kam vetëm. Jam bërë kështu trans. Ço do me thënë trans? Do me thënë që nuk e ke qef këtë gjëra. Transi rob shtëpie ka qef që ç'ke me të. Trans, ja. O çuna bëni pak like mër burr, më çoni 1 milion like. Pasha Allah, më çoni 1 milion like. Çka të karrige? A je shqiptare? live. Si është greke. Është shqiptare, mos i sa e bukur është, ç'ne, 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 ai shiko sa e bukur është. Hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu. Është greke. O goca, a je shqiptare, a je gre... No. E pu to kseris ti me live. Po po. E kemi parë. A po ja, shikon që dike, pse thus? Qa je ti si po folim shqiptare? Shqiptari. A e shef, se i thash direkt, tha greke, thash, po shiko sa e bukur është, me greket janë si rëpqime si. Sa vjeç je? Hiqe cigare, hiqe cigare. 21. Edhe i shihen. Po hiqe cigaren që aty se nxive jetën. Fal. Ku jeton? Në Greqi. Qa vendi? Në Athinë. Po dil shofi çik se ishe sa e bukur, pse ike nga kamera? Ja se do marrësh me sy. Për zotin E nuk. kem private, pra mos marrim sysh me private. Ë? A se nuse e jote nuk është ajo. Po çan po çan nuse më ti, ku e gjetën Halla. nuse? Halla Grecës. Kush është ajo? Jam halla. Kjo është kjo është i gocë këtu që rri kështu vetë, se ka qef vdes për do dali live, sa herë që më shef mu vjen direkt, del aty te kamera kështu mbrapa. E. A je e feriume e martume, ata qifsha rrazë. Si se xhaxhi? A je tu m'ngju? O xhaxhi. Po të kseri se malaka. Një sekond. A je tu m'ngju, o? Tashi o xhaje, ngjoje këtu. Kjo goca Maron do të shihet me moshën e tretë. A ka mundësi të folësh me këtë tiki unë? Se më çmendi. Hajde foli ve, foli O vetë. xhaxhi, Foli vetë. pensionin desha unë, a kemi pensionin o xhaje? E ka, e ka. Po rrate zemrës, a e kemi në rregull? Mos marrim burg për kështu senesh. Po rregull e kemi. A e kem atë në rrate zemrës, se mos të vjen infarkt kështu ku po vrap. Ja, e provoj njerëzi. Pa hajde, o xhaxhi prit shoh jo se s'pak fytyrën. Ja, shiko. Ma tregon pak fytyrën, të shoh pak, se nuk mbaj mend çfarë fytyrë kishe. O xhaxhi, a të bëj pyetje? Mhm. A je i martum? Po. A ke fëmijë? Mhm. Ngjo tash se do me të bëj pyetje tamam për zotin se e kam menu shumë herë njërën tjetrën, po nga që unë si kam të shtëpisë, edhe thash këtë pyes në i të rritur. Aq miku, ta pyesja më mirë çunin kurve po gocën bythqir. Ashtu E çuni. la lore. Si i kuptim? Si ishte s'kuptas. O çuna ma bëni çik follow të gjithë me i qifsha rob, shtypi. A thash? Po ti ke luca akoma me gjytyri im. O gjytyri im. Mi ik se ke shkollë nesër apo në të parë, atë bë. Ta fut shka i gojë më Nise herë dritën të të shoh herë. Ta që të më mbushet syri që e ke që je një farë ashtu je. Jam, jam i shëmtuar, mos më shik. Po ku je i shëmtu pa nuk lidhet, a kupton, nuk lidhet, mos u bën ai farë yshse. Ha më vllash, po s'po rregulloj të s'po rregulloj të dritën i qifsha rob miku petlla. Pa, pa, boj. Bëriga. I e lidh interneti me bëj atë 5 GB aty, se e lidh me Çfarë të bëj internetin. e gigabaj? Ç'është gigabaj? Vesh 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 rri aty ça janë kështu? Ça janë kështu me cigare i që direkt se na mund. E, Ha. o Greta, Ora jam mu të qafë. ma e mirë Rigën më. Ça mi majtë vllai se rri vet, ça ti maj. Ora. Po si mos me majt më vllai mirë se sa e mirë është ajo. Ore, kam seriozisht, ore, me vërtet menoni që është në i farë pidhje e mirë e kështu? Super e shishme. Ua, jo, jo, shumë trasëm. Na më dini. Riga, Riga, po ti e ka këto kurvat e virgjëra. Ja, se s'ka se mirë, mos i thoj kur. për Bëj zotin. shaka, bëj shaka, ma bo Allah. Bëj Allah çun. Po ti, a je i virgjër akoma, apo je në tentativë për ta hequr? Ja, pra, unë po e maj vetëm kur të njoh ty, kur të të shoh përballë. Po e ma, ma e zemër, ma e. A po e ma vetëm, apo e ma me ndonjë rob? Shoqërohesh. Si mendon ti? Unë mendoj se e ma me ndonjë rob aty, që jemi në dhomë. Qa thua? Po, po sa 15 vjeç je ti? Unë, 13 vjeç jo. A, nuk lejojmë minorenet, hika se më fusin burg, se na shef shteti. Busho, busho. Po ti moj. Ju bëf mirë. Jo, e isha të isha se... Më zë alkooli, më zë alkooli, o xhaxhi. O, O superstara, ku jeni? na ke Grecë. Se di ka ik. Ja, jo, nxirr Lushnjarin. Jam vetëm, o dreq, jam vetëm. Kush është ky se që ka lushtar? Po, Prit. se ishim live. Po, ku je? Rrini ti flasë. Qa jemi të bë? Mirë vllai, nga jeti. Në Lushnjë. Ku, qa veni? Në golem të Lushnjës, si jemi aty afër. Qa thua, trujt zoti, bisha, respekt. S'kam pa ndonjëherë. A vije kur lozin futboll atje te fusha? Jo, shkoje në klas me i kushërinin tim ti. Pse s'du të bëj Në emrin. gjimnaz. Jo. E, në gjimnaz, atë shkollën në vjeçare ku e ke boti. Në fshat. Aty ku rriu nga ne. Në fshat pa. Pa jarë se sa vjeç je ti bisha? Unë jam 19. Pas mjefti, mo vllai, unë jam 30 vjeç. Veç po pa të pa kur kena lujt, kur kena lujt futboll që bënim kampionatet e futbollit. Jo, se të thash kam kushërinin që vinte në klas, për ne po të them. Ah, jo, jo. Ik vllai, trujt zoti, respekt. Të falat çunave. Qa. Qa. Qa, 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 E, Ej, pse sa goleme paska? O Greca, o se jeni live. Respekte o Greca. O vlla, respekt, ju rujt zoti, o çuna, bëni pak share për 6000 veta, jeni 5800. A ka mundësi të bëni gjithë share ja shif. Share më share, a hëngsha zemrën. Bëra pyetje se i pyes gjithë kështu zakonisht e pyes ke frikë kari, po ca bëjnë jo po kështu, jo po ne këti, po bravo të qoftë. Nga jeti vllai. E tha sade, o. Jo, mu, karin frikë e kam vlla se. Pse? Ti çfarë bën? Pse? Po. Paska mor frikë, Po trauma. lej sekond, pse? E ka përdhunu plaka me, me fshes Le të korrenti, gjë ore. përgjigjen mor burr, se më çmene. Pusho me ti, pusho moj kuq. Ë, ta fute shkopin në bës si ta fute plaka, prandaj pas ke marrë frikë se ta ka fut shkopin në degë bërvas plaka. e ma shkopin jo me fshi ajo, por të fshi e fshi, e fshi tokën plaka jote me lesh të kokës. Ja. Shkopin e fshesësh e ma ta fusi ti në byth, me lesh të kokës ta të ka kështu e la tokën. Pusho me, pusho me. Ej, urt, urt aty, urt. Do të themi pyetje Erika, sa e të shim Greca në ditë? Aq, aq vite sa ka gjyshi jote që ka vdekur, që ka ngroh aq vite, ma kështu dhe mu Greca. Na rob shpirt ka e. Si ça përgjigjet ka dhënë, ngjoj me vëmendje. Që pidh motre shkencëtar, astrolog, shpiks me me përkthy, nuk ka pidh motre me era llogarit sa ja sa gjyshja jote ka që ka vdek që ka shtyp ai ty atëherë kur vdiq. Se ka pidh. Gjyshën e kam gjallur. Katra gjyshja. Ja, Ja, ke- po. E po pra aq vjet sa ka ajo ngroh aq që më ka yshtur dhe mu A Greca. që e ka qirë, Ë. Mark me vete inshallah. e? Pusho. E më bëj më pusho O vlla, s'kura ka pse për surrela. pse për buzni Erikën? Me rob shtëpi është gocë e mirë, është gocë e thjeshtë, gocë. Pse Do të mirë, po. Për gojore, po. si gojore? Ty Gojore. jo, je, ty jo, ty. Si go, si sekond, si sekond, prita hiq pak të. Si gojore? Gojore, më vlla, ta nxjerr, hop, hop. Si me i fut me i fut karin kështu te goja? Ë, Po ky qenë i çuditshëm. Çaj ne ke gjeto vlla, lepi piçkën fuz. Si me e fut karin kështu në gojë? E pse? mm, Pse? Ka buzë të mëdha. Tash ja të përgjigjem unë, a është pyetje kjo? Jo, jo, është kështu ja, ko. Pëlqen. A, se unë thash të përgjigjem. Ah, okay. okay. Ha, do të përgjigjem apo është pyetje apo Jo, është jo, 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 se, jo, jo. Kam vlla, kam vlla. Kam vlla. E sheh vet, e sheh vetë të muhabet mbrapa ti, se s'është pyetje kjo, po ta thoje kështu tamam do isha çu direkt unë. E, për pse nuk u çove? Po se ti e the të bëj pyetje, Po qa me u qu për ty me ato floq që ke si lesh të bythës ti. Are se ka emocione çuni e por mos i qini rob se është hera e parë që vi live ja do e pa 7000 veta, 7000 veta nuk shohin e Si ka Ramën i i lesh shqip të rob. kokës, unë kam Kur lesh dal të bythës, më- ti me rob shtëpie. Harova më i shqipja, harova. Po i Mendo keni herë, që mendo. ai s'ka po vaksinën? O vlla, nëse do kish, nëse martohesh nesër pas nesër. Po. Zoti ta bëf marr inshallah martohesh, të bësh fëmijë inshallah i pash me jetë, po nuk e kam atëherë, po thjesht po ta bëj si pyetje, me pas dy fëmijë çun dhe i gocë. Qa do ishe më mirë të kishe, gocën kurva apo çunin bythqir? Nuk e zi, çunin bythqir. Se gocën Se kurvë. goca, goca në bëhet kurva se unë i shoh ja. U e ka. Ah, do me thënë gocën e ke sigurt kurvë, thotë, po çuni vari kari. Se kuptova. Se kuptova as fare, dy në çfarë. Se the goca bëhet kurvë. Jo, djali bythqi. Djali mbyllqir, okej. Po me pyet fëmijën kujt i ka ngjajt mamit a babit? E po që ke të bë pyetje ku unë s'marr vesh, që janë në... Po, a, mirë që s'merr vesh, pasi jetu në gjuhë, ngjo dhe përgjigju. Pa e 18 vjeç ku ka pa në herë? Me sy ai ka pa veç atë të lopës, ku Ore, pjell ç'është- lopa e ka pa. Ç'është- ç'është- 18 vjeç. ç'është- Një brek, Po shenjë me të thithme. Po ku je mësu ti me kështu robërsh, ti je mësu, je mësu veç me ato të A lopës, do ti e mblesh, ke pa do lopës mblesh, veç ku ka do pjell mblesh, lopa. mblesh se konse me neve të klasit. ty, Ta marroj pyetjen se se marrova. Do me thënë, O, jo, nëse ti ke po- dy çu- një çun dhe i gocë, të pyet dikush, më mirë gocën kurva apo çunin mbyllqir, ti thi çunin mbyllqir. Me pyet çunin, kujt i ngjan, mamit apo babit? Nëse do, nëse do vllai, nëse do, se jemi live, kemi 7300 veta. Nëse do, po ke telefon tjetër, mund të marrësh në shok telefon këtë dush, kërkon ndihmën e ndonjërit, kujt do? Merre Se ndonjërit. marru. Okej. E qa ti them? O vlla, thuj, jam kam gjesë i pyetje, thuj, Ja kalova fazën e parë, jam te faza e dytë, thuj. Kujt do ishte më mirë t'i ngjante? Ja, ja se e marr unë, e marr unë, një sekond. Një sekond. Ape mor të shitja dhe në ape. Por çfarë duhej? Çfarë s'dita ky qia rob, kush është kjo? Sa ja? Apo tjetër? Sa pirë tjetër, kush është ky? Është një do me thënë. Dal tash? Po ju të tregoj, kush është? E, prit, prit Ta të vlla, qirë, prit të kush vlla, është një ky? sekond. A, ma, ma nxirr herë, ma nxirr. Shkruaj herë tash. Thoj maron Greca për në punë. Çfarë punon kjo kështu ose çan këto? Pa ik me varikart, nuk e du fare. Ose thuje varikart, thuj të ka qef Greca. Ha. Nuk e hapu Grecën, si t'ja bëjmë, nuk e hapu. Ke ndihmën tjetër? Jo, merri shok tjetër. Nuk e hapi. A i ke shtëpi, a i ke a i ke shtëpisë aty? Jo, Ku i ke? jam vetë. Po merri shtëpisë, po thuj, po thuj për shembull kodo ba thuj nëse unë do isha bythqir, kujt e ngjaja, mamit ose babit? E, po tash i mos tall karin në Me rob, për kokë tha, për për, për kokë motrës jam tu të fol tamam mor burr, se s'tjet për tall karin them vetë. S'kam njeri, jo, burr, s'kam njeri, po do e pyes. Pa ke vllajin, pyet herë vllajin. Vllai, Po. o e jo. Jo, se që e ka çuni sinqert me rob shtëpi. S'du me tall karin me këtë për zotin. Kur jam për tall karin jam, po ky është. E, je njash bre vllai, me rob shtëpie, e di. Do O, vlla, unë- ata shokët, do i them. Ha? Je njash, je njash me rob shtëpie, do i them çunave që të kam takuar. Je bish, o vlla. Me rob shtëpi respekt e vlla, truajt zo edhe unë. Kush të shajnë, që të shajnë vlla, vdekshin. Amin inshallah o zot. Edhe mos mos ki frikë, o vlla, mos ki frikë asgjë, mos ki frikë as lloj njeriu. Çfarë ke frikë? Për shembull, ke frikë një njeriu. Ore prisi që ka gjithë thënie, i pas ke thëniet e thella me rob shtëpi, më pëlqen. Me rob që bravo që ke. Mos ki frikë as i lloj njeriu? A ke frikë në njeri për shembull? Jo. Kuptoj, kuptoj. Bra, jo, jo, me rob shtëpi më pëlqen se i pas ke idetë e thella ti vlla. I rob, i rob normal s'ka pjell motre me i për, me i kuptu se ç'a do. Unë e kuptoj se ku do dalësh ti. Ti je me rob shtëpi, e di, e di për ç'a më pëlqen. Ta them tamam si burrat, për kokë. Je aq inteligjent, aq inteligjent sa që edhe kur e thuj gjë, edhe vet nuk arrin ta kuptosh, domethënë nga Prandaj na thu ne kupto, kupto. Qia rob, me rob, bravo të qoftë. Po, për atë Benzin që të ndiqte, çfarë ishte? E Ke Ai thirre, ai thirre vllai. Po ku më ha kari mu për benza, për kari pi. Po staj kari. Me rob shtëpisë më ha kari fare. Fare vlla, ja shi motrën. Bravo. Bravo i shifsha motrën. Bravo të shifsha rob pill. Bravo të shifsha rob. Kape një tok tok. Si do? Okej. Ej, ha mor vlla, thirre herë vllai. Byth, po rri mirë, mos e kruaj bythën. Ka ikur, vlla, ka ikur, do vlinte paket. Po normal ti të ka mullë familje të ka lënë, ti të trisha në jetis. Ha më le se gjynaf Me se ata çeka. flok se ke si Le leshë se bythës gjynaf. time, Le kështu se të gjynaf se rash. çeka çun. Ha. Të kam bërë daljen. Më pëlqeve si ike, që ike ati Benzin tash. A jam pill, a jam si shofer ambulance, s'ka pill motre që Na y që u ktheve si në film o me rob. Shia rob, ej. Si shofer ambulance me iq, edhe shoferi i ambulancës nuk ikën dot aq shpejt. Pingeli vdek mi lar, i vdek mi smuri. Edhe telefoni, edhe ata. Telefon live hap tek timone tu tall dhe karin tu fol, tu lexu dhe komentet. Po mirë, I si sha- do një armë, vlla. Po Si ku- se do o- një armë i pesha, si Ki, o vlla, e ki, ngjaj sekond, unë nuk jam kar, ngjaj sekond, që po të tregoj ty për herë të parë këtë histori. Unë s'jam kar me shku vetëm kot në kot. Po është gjest ropshimash me u përlesh me femra, vari ka, kë rrafi femër. Kush e rrafi femër? Thash vari karin, ikshë këtu, ik Greca. Po inshallah jam lu 2-3 ditë thash, inshallah s'ka pak tot në Terezës, tot ushtarakut. Se këta i shi rob, këta më kishin pa mu direkt e shtëpia për shofer ambulance. E pesi ik ai. Kiu. Ore, vlla, e disa më ka pëlqyer. Na rob shtëpie. Bravo. Si në film, ajo. Bravo. Po, a s'kishe ndonjë kërkosh këta shti videon kështu. E, Çfarë thua ti? e çfarë? E si, a ku qof me atë flok, më duket sikur po shoh bythën time. Pse kështu ke bythën me lesh kështu? Tall Veç e kar. kam pak më gjata, po formën e kam fiks si lesh të kokës. Si ky? Meno si ej, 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 meno o vllai, meno pak si bëhet bytha kësaj, llogariti flokët e tuja të bytha kësaj. Ej, kur 10 që del ai muti se kjo s'besoj ta laj, e fshin. E merr letrën kjo 100% ta them unë. E merr letrën, e palos kështu i herë kështu. Nuk marr letrën fare, se Rri, ti tha që i rri, futem me llap, marr je- gojën e këtij. Ej, E merr letrën, shife mu, shif, e palos kështu, i jep dhe herë këtu dhe vë kështu te dora, katër gishta dhe vë gishtin e madh, edhe a jep bythës kështu e të fshime, shife. Ore! Rri pak, shife bythën këtu, vap, e të fillon gjithë ai leshi, ai mutin e përlesh, kallkan aty, s'ka, me hedh beton, me hedh katin e dytë. Nuk përdor me e fshi fare, ose ky ishte llapist i mirë, e la ky me llap, e fus aty ma la mutin me llap. Të kisha një këtu, o, po, Ti të kisha majt veç me më pastru mutin, O, me vlla, që i ke lesh të me gomës qen- të bythës time, je Me qenë me i dho mund ti dhe Erika, qa do kishe bë? Si? Me qenë me i dho mund ti dhe Erika, qa do kishe bë? Do kishte zili lesh të bythës time. Vetëm Zoti mund të na ndalte. Pse? O, s'bëhet fjalë vlla, është itën S'ka fjalë për ta përshkruar vlla, e di çfarë do i bëja. Qa? Vetëm ti mund të ndaloje, për shembull, të thosh ik, ik, ik se vdiq. Ah, okej. Po, po, po. Pa, pa. O vllai, si e ke emrin? Rufi. Rufi tallarastë këtu. Nuk të ngjoj sekond, s'ka internet. Si e ke emrin vlla? Rufi. Ja, edhe Ore, me ka vaj internet. leshi. Një sekond mor burr. Kam kam internet të burr. Rufi. Rudi. Rufi, Rufi. Rufi, Dale, thot rri një Rufi. sekond. Një sekond se kam dhe këtë letrën se vërtet kjo i vek shumë vesh kur jam afër kësaj. Ë, edhe një herë, Klufi, thot ore. rri një sekond ta dëgjojmë. Rufi. S'ka internet. O vlla, merre telefonin lëviz pak, nuk të dëgjoj mor. Ç? Po ja bëj se gjon në burtallë është. Po për kokë të motrës nuk dëgjoj mor burr. Vetëm të lexojmë buzë, klufi thot ore. Shikon sa Kusha? më vetëm mendje, tjetër nivel. Të lexojmë buzë, por nuk të gjojmë, po klufi të lexojmë. Ne nga buzë më duket sikur e ke klufi. Se nuk të ngjojmë, se veç të lexojmë buzë. Po më le talli çikarin mor burr, unë them le çik. Na bëni halal ju tjerë që po prisni radhë se ju vonumi çik. Po kre, sa herë. Qa keni erë drejt? Merë erë mafia në Po telefon. vllai, E, Merë ti çfarë greca. qyre qyre greca. Ku je më greca?